Si shihet nga grafiku, prirja e pozitivitetit të mostrave të testuara ka qëndrueshmëri të rasteve të konfirmuara gjatë këtyre 2 javëve. 24 qytetarë nuk e kanë fituar betejën e COVID-19 me gjithë përpjekjet e personelit shëndetësor. Gjatë 24 orëve të fundit, 16 pacientë të tjerë janë shtuar listës së të rikuperuarve dhe lista në total ka shkuar me 248 pacientë. Ju informojmë se në shërbimin e sëmundjeve infektive, aktualisht janë 37 të hospitalizuar, 5 pacientë janë në terapi intensive dhe 1 rast është intubuar. Në spitalin COVID-2, spitalin Shefqet Ndroqi, janë 9 pacientë të shtruar, 7 pacientë janë në terapi intensive, 4 prej të cilëve janë të intubuar. Në të 2 spitalit COVID-1 dhe COVID-2, aktualisht marrin shërbim 46 pacientë në total. Harta e të prekurve COVID-19 në Shqipëri shtrihet për herë të parë në Kukës, zgjerohet në Tiranë dhe në Shkodër. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive mbizotëron në Tiranë me 227 raste, Durrës 42 raste, Lushnjë 6 raste, Elbasan 15, Fier 32, Kavaj 8, Rogozhin 4, Korçë 17, Vlorë 5 raste, Shkodër 71, Lezhë 14 raste, Berat 2, Has 13 raste, Kruj 6, Tropoj 4, Puk 5, Mirdit 3, Kukës 1 rast. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale I kërkon të gjithë qytetarëve të respektojnë masat e distancimit social. Në këto momente është shumë e rëndësishme dhe kërkohet përgjegjësish nga ana e të gjithë qytetarëve për të respektuar distancimin social dhe ruajtjen e higjienës personale. Është e rëndësishme që masat e kontrollit të infeksionit duhet të respektohen maksimalisht brenda familjeve duke evituar çdo vizitë dhe duke shmangur vajtjen tek familjarët dhe tek njëri tjetri për të parandaluar transmetimin e COVID-19. Nëse keni shenja të sëmundjes COVID-19, ju lutem telefononi 127. Për çdo pyetje apo informacion për COVID-19, telefononi në linjën e gjerbër 0800 40 40. 475 pra ka shkuar në total numri të infektuarve me COVID-19 në Shqipëri, ku vetëm në 24 orët e fundit ka rezultuar pozitiv 8 persona dhe është shënuar rasti I parë në qytetin e Kukësit. Ky është përditësimi I 24 orëve të fundit nga ana Ministrisë së Shëndetësisë për sa I përket situatës së COVID-19 në vendin tonë me 8 raste të reja në vetëm 24 orë. Ndërkohë ne me edicionin e lajmeve të orës 11, Kryeministri Edi Rama u krijoi mundësinë bankave të punojnë deri në orën 17:30 për të shmangur kështu radhët dhe dyndjen e qytetarëve për të parandaluar përhapjen e COVID-19, por pavarësisht kësaj, bankat mbeten në rrezik për shkak të shkeljes së masave. Për më shumë ne do të kemi komunikim drejt për drejt me kolegun Edi Ruçin në Vlorë. Edi, përshëndetje. Përshëndetje, megjithëse bankat e kanë zgjatur orarin e tyre rreth orës 17:30 siç edhe ju e thatë, momentalisht radhët nëpër bankat e qytetit të Vlorës janë një problem tej mase jo vetëm për qytetarët, por por edhe për personat të cilët në një prej filaleve të Bankës Kombëtare Tregtare dhe siç mund të shihet edhe nga pamjet, bashkëpunës time janë qytetarë të cilët nuk kanë respektuar asnjë rregull për sa I përket COVID-19, të cilët qëndrojnë shumë pranë njëri tjetrit dhe nuk respektojnë distancimin social. Të pyetur nga ana e Ora News, qytetarët të cilët presin me orë të tëra në bankat e qytetit të Vlorës, shprehen se radhët janë një problem tej mase për ta pasi nuk po marrin ende shërbimet bankare. Kanë vetëm 90 minuta leje të sigurohen nga portali qeveritar, por që brenda këtyre 90 minutave nuk mund të marrë shërbime bankare duke u ndikuar nga të tilla raste gjata. Bankat në qytetin e Vlorës, siç është edhe banka bashkëpunës time që ndiqni në pamje, nuk kanë marrë as edhe një mas për t'i kërkuar qytetarëve të respektojnë distancimin social apo për t'i kërkuar këtyre të fundit që të përdorin masat kundra COVID-19. Janë mjaftuar thjesht në një rregull që çdo qytetar futet një nga një në bankë dhe I ka ndarë qytetarët në dy kategori, sporteli për personalet edhe sporteli për bizneset, dhe mëtej nuk kanë marrë as edhe një mas, por kjo radhë shkaktohet pikërisht nga futja e qytetarëve një nga një në sportelet e bankave. Të pyetur qytetarët të cilët vinë nga njësitë administrative të qytetit të Vlorës janë shprehur se
e kanë shumë të vështirë për të marrë shërbime bankare, dikuar dhe nga rrugë e gjatë që ata bëjnë për të ardhur në qytetin e Vlorës. Dhe momentalisht ka dhe qytetarë të cilët janë kthyer për ditë të tëra me radhë për të marrë shërbime bankare dhe nuk kanë mundur ende që ta marrin. Ka dhe qytetarë të cilët janë që rreth orës 8 të mëngjesit në pritje në radhë dhe nuk kanë mundur ende që të marrin shërbimet bankare duke u ndikuar dhe nga radhë e gjata. Kemi pasur ndërhyrje të forcave të armatosura, por edhe të policisë, po deri më tani pa mundur që ti detyrojnë qytetarët të zbatojnë masat. Qytetarët vazhdojnë që të qëndrojnë në radhë dhe kërkojnë me domosdoshmë për të marrë shërbimin bankar. Do doja të bëja edhe një përmbledhje për sa i përket situatës në qytetin e Vlorës, siç mund ta shihni edhe nga pamjet. Dita sot ka nisur me e vrenjtur dhe kjo ka ndikuar në reduktimin e lëvizjeve të qytetarëve në qytet. Teksa nga policia e qarkut të Vlorës bëhet me dije se janë qobitur 36 këmbësorë dhe janë bllokuar 6 automjete. Nga Spitali Rajonal i Vlorës, në komunikimin e mëngjesit është bërë me dije se Vlora mbetet sërish me 5 raste dhe nuk ka person të ri të prekur me COVID-19, por që vazhdojnë rastet e dyshuara, të cilat çdo ditë paraqiten në Spitalin Rajonal të Vlorës dhe shkojnë për analizim të mëtejshëm në ISHP. Por deri më tani, të gjitha rastet e dërguara në 24 orë kanë rezultuar negative. Miledi, faleminderit. Ndërkohë, për këto që komunikoi dhe kolegu Hedi Luçi në Vlorë, për sa i përket situatës së radhëve të konsiderueshme në banka, ndjekim edhe reagimin e qytetarëve. Se janë edhe bizneset, janë edhe këta që marrin rrogat, janë edhe këta që bëjnë veprime të ndryshme. Jo. Po në orarin për shembull ne kemi për shembull 1 orë gjysmë, si do i dalin gjithë këta njerëz, nuk e kuptoj tani. Nuk e kuptoj. Po patjetër. Ja kam numrin 714. 714 era. Po don, merret vesh këtu tani, nuk e di se sa janë. Po si po futeni në radhë? Nga një? Ja, ashtu po i fut ai me fleta i punoj si atje dhe futemi në radhë. Jo, nuk e di se si do vej filli tani. Është i mërzitshëm për ju le të. Po patjetër. Po edhe në kushte të koronavirusit jemi, kështu që luftë. Jeni edhe të friksuar dhe nga. Po edhe patjetër edhe mosha e të tëra. Po kemi ardhur ekos për të marrë shërbim bankar, po nuk kemi mundësi tani. Gjithë kjo radhë e madhe tani aty me këtë lejë që na japet edhe 1 orë gjysmë nuk kemi mundësi olla. Si do të veproni? Radha është e madhe. Po do presa ndërsa 2 orë, tani nuk e di, shteti duhet dorë tani me këtë çështje. 8 gjysmë. Akoma s'kemi mbaruar punë. Është 8 gjysmë. Po. Po i mjafton orari që keni marrë leje. Po nuk na mjafton ja, po arrin orari tash jemi detyruar që mos paguajmë sot. E sa të jeni? Jam 129. Sa është? Një njëjta situatë në fakt me radhë dhe ankesa ka edhe përpara degës së BKT-s në qytetin e Firit, na raporton për situatën aktualisht kolege Nelda Vallja. Përshëndetje Nelda. Klodit, përshëndes. Atëherë, sikurse edhe ju e thatë, edhe në qytetin e Firit është parë një numër i lartë qytetarësh që janë drejtuar edhe ditën e sotme filialeve të bankave. Është parë pra që në orët e para të mëngjesit që vazhdojnë të qëndrojnë në radhë qytetarët në filialet e bankave, por edhe pamjet kanë treguar qartë edhe në filialin e BKT-s në qytetin e Firit, qytetarët vazhdojnë pra të presin në radhë të gjata për të kryer edhe procedurat e tyre bankare. Në fakt, në intervistat që ne kemi arritur t'i marrim, ankesat janë në vonesë të procedurave. Mënyra që kanë përdorur bankat është tashmë nxjerrja e të gjithë qytetarëve jashtë dhe futja e tyre një nga një brenda sporteleve të bankës, por me sa duket kjo ka shkaktuar edhe radhë të qytetarëve si dhe vështirësi në ruajtjen e distancave të sigurisë me anë të pikave të verdha që janë vendosur tashmë nga Bashkia e Firit. Ata thonë edhe që orari i leje daljes 90 minuta, pra nuk i mjaftojnë për të kryer procedurat bankare dhe patjetër që i tremben edhe ndëshkimeve nëse ky orar kalon. Përveç qytetarëve të cilët i drejtohen bankave, ata shprehen edhe që kanë për shembull mbi 1 orë që presin në radhë të gjata, pra dhe në përfundim nuk mundet që të përfundojnë edhe procedurat apo të marrin pagën e luftës si disa të tjerë që janë drejtuar këtyre bankave. Por për më tepër le të ndjekim se çfarë kanë thënë qytetarët sot që janë të grumbulluar përpara pikës së bankës. Sa kohë keni që prisni këtu jashtë? 1 orë. Zakonisht vonohen procedurat në bankë?
Po ja, bëvonesa tjerë, pra jo s'ka kun që rrime këto përjashtë, se po të shpejtohesin proceset dhe ne mbarojmë punë shpejt. Ju mjafton juve orari 90 minuta për të kryer procedurat në bankë? Nuk mjafton. Si? S'mjafton orari. Se unë po bëj 1 orë saktë, 1 orë e 1 qerek. Ja unë s'mbaroj do punë akoma, s'jo ku jam unë. Si zakonisht, normale që ka rallë, se dynën gjithë në këtë orar. Juve besoj se jeni pajisur me një leje dalje nga banesa. Kam telefon. Do ju mjaftoj Jo, 90 minuta? Jo, s'besoj dali. S'besoj dali. Nuk besoni se do mbaroni punë sot? Jo. Sot mbas e mbaroj, po orari që kam marrë për shembull leje në 20 më dalë. Mendoni se mund të keni penalizime Po tash, çfarë bëjmë? Duhet mbaruar puna. Juve për çfarë procedurash keni? Unë 3 lekët e luftës, që është më edhe në biznes. Për pagën e luftës. 260.000 lekë, po. Përgojmë sërish me kolegen Ilelda Vallja në Fier, sa i përket situatës në qytet dhe në zonat përreth COVID-19, por edhe masave dhe zbatimit masave në sak nga ana e qytetarëve këmbësor, por edhe përdoruesve të automjeteve. Si paraqitet sot Ilelda? Në fakt, Lodi, duhet të theksojmë që qyteti i Fierit prej disa ditësh tashmë nuk ka asnjë rast të ri të personave të prekur me COVID-19, tashmë është bërë edhe i gjithë dezinfektimi i qytetit, i cili është një proces që kryhet gjatë orëve të mëngjesit, por edhe gjatë orëve në vijim pra të ditës. Sigurisht ambientet publike janë ato që janë dezinfektuar edhe mëngjesin e sotëm, por patjetër në vëmendje janë edhe të gjitha bloqet e pallateve, hyrjet e tyre, ku i është kushtuar një vëmendje veçantë, duke qenë se tashmë të gjitha gati disa prej lagjeve të qytetit ka persona që kanë dalë pozitiv me COVID-19, por të paktën lajmi i mirë është që nuk ka ende asnjë person të ri në këtë qytet. E qartë, kjo është dhe situata për sa i përket zbatimit masave. Faleminderit Inelda, punë të mbarë në vijim. Falenderoj. Që për ditës djeshme, tashmë dihet që kanë hyrë në fuqi edhe plani masave të reja, duke lëshuar pak le të themi, dhe duke rritur fashën e orareve për hapjen e supermarketeve dhe dyqaneve specifike deri në orën 17:30, ashtu si kundër edhe lëvizjen e qytetarëve me 30 minuta, por duke sikur ka një lloj keqkuptimi dhe qytetarët mundësisht po lëvizin në të gjithë fashën e orarit. Kolegja Rovena Neziri ndodhet tek zona e Doganës kryeqytet, ku duket Rovena si një ditë e zakonshme me një fluks qarkullimi automjetesh, apo jo? Përshëndetje. Përshëndetje, Klodi, është e vërtet, në fakt mund të themi se kryeqytetit i është rikthyer fytyra që kishte para përhapjes së koronavirusit në vendin tonë, në të gjitha akset kryesore. Unë në fakt jam pozicionuar në rreth rrotullimin e Doganës, që është edhe një nga pikat hyrëse për në kryeqytet, dhe mund të themi se çdo gjë është si në normalitet. Mund të themi se mungon vetëm transporti publik që më herët aksesohej në këtë zonë, por sa i përket qarkullimit automjeteve, qofshin këto private, por edhe atyre të punës, duke patur parasysh se pikërisht në këtë zonë vijojnë punimet për aplikimin e projektit të ri që parashikon zgjerimin e rrugës. Makinat e tonazhit të rënd në fakt, por dhe automjetet private janë të pranishme dhe shkaktojnë trafik, mund themi, pra si në një ditë të zakonshme, ose mund themi sikur koronavirusit ishte larguar nga vendi jonë. Në fakt në këtë zonë nuk ka lëvizje këmbësorësh, pasi dihet pra se është një nga pikat hyrëse dhe nuk zakonisht kjo zonë aksesohet me automjete, por nëse flasim për akset të tjera rrugore në kryeqytet, qofshin këto edhe sheshe apo lagje, duhet thënë se janë të tej mbushura dhe i ngjasojnë pra një ditë normale. Ajo që vjet re kryesisht, Klodi, dhe që është edhe më problematike është dhe prania e fëmijëve. Të paktën gjatë këtij muaji, rastet kur prindrit nxirrin fëmijët e tyre kanë qenë sporadike, por së fundmi, edhe me zgjerimin e orarit të qarkullimit, shihet në fakt se edhe fëmijët dalin të shoqëruar me prindrit e tyre. Në fakt kjo gjë duket se i ka rënë në sy edhe policisë së shtetit, e cila ka nxjerrë një njoftim në fakt duke i apeluar qytetarëve se se lirimi pra i qarkullimit nuk është për të gjithë fashën e orarit nga ora 5 e mëngjesit deri në orën 17:30 mbasdites, por sqaron se është e lejuar vajtja në qendrat e punës të punojësve që mund t'i aksesojnë ato në fashën e parë orare nga ora 5 e mëngjesit deri në orën 8 e mëngjesit, pra 3 orë që të gjithë punojësit që duhet të shkojnë në punë kanë të lejuar që të lëvizin, dhe më pas në orën 16 deri në orën 17:30 por të kthyer në shtëpi, dhe gjithë kjo në fakt duhet jetë një itinerar që ndiqet pra nga puna në shtëpi dhe nga shtëpia në punë. Në të njëjtën kohë, policia e shtetit
ka bërë me dije në fakt se në terren tani më për të kontrolluar ato që ne i quajmë ndoshta rrugica të lagjës apo zona që mund të jenë paksa më të vështira për të aksesuar nga efektiv të tjerë policie, do të zbarkojnë pra në terren edhe efektiv të policisë kriminale. Është kjo një strukturë tjetër që i shtohet në fakt strukturave të policisë që tani më janë në terren për të kontrolluar të gjithë. Ka se dhe dronëve inteligjent prezantuar një ditë më parë. Gjithashtu dhe dronët inteligjent për që në fakt edhe këshillojnë qytetarit dhe më pas identifikojnë ato për të marrë më pas edhe masat administrative apo ndoshta edhe me ndryshimet që do të pësoj më vonë, pritet në fakt të javë dhe kodi penal për të marrë masat e duhura ndaj të gjithë shkelzve. Dhe të cilat janë duke u diskutuar në Komisionin Parlamentar të Ligjeve. Faleminderit Rovena, do të shkojmë më vonë me diskutimet në komision. Më parë do të shohim situatën e Elbasan, ku kemi lajme të mira, pasi 4 tamponët e marrë të qytetarëve dyshuar me COVID-19 për fat mirë kanë rezultuar negativ. Përshëndetje Ediciona. Përshëndetje, në fakt është dita e 5 e cila Mirë. Ishte duke raportuar kolegja Ediciona Skënderi nga Elbasani, duket pra edhe forcat shtuara të policisë, me njëherë pas publikimit masave të reja, pra një lloj zgjatje orarit jo vetëm të shërbimeve në dyqane specifike, por po ashtu edhe të këmbësorëve me 30 minuta, pra nga 60 që lejohej deri përpara ditës së premte, është rritur fasha e daljes orarit me 30 minuta. Ndërkohë ashtu si kundër theksuam edhe më herët, në Komisionin Parlamentar të Ligjeve ka nisur diskutimi për sa i përket ndryshimeve të reja në kodin penal që parashikojnë deri në 15 vite burg për ata të cilët shkelin urdhrin për të vetë karantinuar dhe që janë të prekur me COVID-19. Që i bën aktit normativ numër 3, kemi kolegen Klotilda Bushka, relatore kemi kolegen Klotilda Bushka, prezent sot në mbledhjen e komisionit, kemi prezent sot në mbledhjen e komisionit, ministrin e shëndetësisë, profesoresh zonjën Ministrin e shëndetësisë Mira Rakaçolli. Profesoresh zonjën Zonja Rakaçolli, mirë se erdhët në mbledhjen e komisionit ligjeve. Rakaçolli, mirë se erdhët në mbledhjen e komisionit ligjeve. Uroj të jeni mirë, ju dhe i gjithë komuniteti i bluzave të bardha që sot po përballen me këtë pandemi. Dhe një përshëndetje të veçantë për ata që janë në vijën e parë të punës në 2 spitalet Covid që ne tashmë kemi në Shqipëri. Do të dëshiroja një prezantim të shkurtër ku konsistojnë. Kemi prezent edhe zëvendës ministrin e brendshëm, zotin Julian Hodaj, me qenë se ky akt normativ është propozimi 2 ministrave, ai shëndetësisë dhe i ministrit brendshëm. Mirëse erdhët edhe ju zoti Hodaj. Zonja Rakaçolli, do të desha një prezantim të shkurtër ku konsistojnë këto ndryshime në aktin normativ numër 3, e më pas zonja Bushka. Fjala është për ju. Faleminderit edhe për... Vjo pra diskutimet në Komisionin Parlamentar të Ligjeve, ku diskutohet sot pikërisht ndryshimet e reja në kodin penal, të cilët kanë kaluar tashmë në nivelin e komisioneve parlamentare për diskutuar përpara se të miratohen në seancë, dhe që është shoqëruar në fakt me jo pak kritika nga grupet e interesit për sa i përket edhe viteve të përcaktuara të dënimit për ata të cilët shkelin pra këtë ligj. Shkojmë edhe njërë me Komisionin e Ligjeve. Izolimi në një masë sa më të madhe i saj, si Ministri Shëndetësie kemi propozuar dhe të gjithë jemi të ndërgjegjshëm që sa shumë masa parandaluese janë marrë dhe masa izoluese dhe shumë aktiviteteve ju janë ndërprerë funksionet. Ndërprerja e aktiviteteve të bizneseve dhe në ndetja e njerëzve në shtëpi natyrisht që ka sjell edhe pasoja shoqërore dhe financiare te qytetarët tanë. Për këtë arsye, Ministria e Shëndetësisë bashkë me Ministrin e Brendshme, po Juli do ta prezantojë ndoshta edhe më plot, kemi propozuar që shtyp për shkak se ata njerëz të cilët nuk kanë mundësi të sigurojnë të ardhurat e tyre për të paguar qeran, dhe pagesa e qeras së tyre bazohet pikërisht mbi punën që ata kanë humbur si rezultati i epidemisë, të mund ta shtyjnë këtë qera për 2 muaj, pra për muajin prill dhe për muajin maj. Kjo do të bëhet mbasi ato të vërtetojnë që kontrata e qeras ka qenë për paramarrësit, ka qenë dhe ata ta vërtetojnë që janë persona të cilët pagesën e qeras e kanë të bazuar tamam tek puna që ata bëjnë, dhe puna që ata bëjnë është ndërprerë pikërisht për shkak të epidemisë, për të mbrojtur jetën e tyre edhe të qytetarëve të tjerë. Për të njëjtën gjë edhe për studentët, të cilët janë të detyruar ta mbajnë qeran e shtëpive ku ata rinë, sepse dim të gjithë që shkollat janë të izolluar, por me atë shpresën që ato do të hapen më vonë.
t'u jepet një mundësi që ata ta ruajnë atë banesën të cilën e kanë marrë me qira, por qiraja të paguhet pasi të kaloj kjo mbas marrë. Mas tjetër që kemi propozuar këtu është edhe që ata bëhet fjalë për ata persona të cilët nuk kanë më shumë se sa ato biznese të cilat nuk kanë më shumë se sa 14 milion lek të ardhura në vit. Pra bëhet fjalë për një pezullim qiraje dhe kjo për një falje. Bëhet fjalë për të bërë që për t'u dhënë mundësi qytetarëve që ta kalojnë në një mënyrë më të zbutur të gjithë të problem të është krijuar pikërisht për shkak të epidemisë dhe pikërisht për masat që janë marrë për ta parandaluar këtë epidemi dhe për ta ndalur atë. Ju faleminderit. Faleminderit zonja Rakaçolli, zoti Hoda, i zëvendës ministri i Brendshëm, shtuar diçka në lidhje me këtë akt normativ. Janë diskutime në Komisionin e Ligjeve, ndërkohë ndalemi në një tjetër informacion. Migrantët të cilët duan të kthehen në vend nga Greqia janë të detyruar që të karantinohen si masë kundër përhapjes së COVID-19, por një grup i emigrantëve të izoluar në një prej hoteleve të qytetit të Korçës ankohen për pagesat. Ne kemi lidhje telefonike njërin prej tyre për të mësuar më shumë rreth kësaj situate atje. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Së pari faleminderit për këtë ndërhyrje, nëse doni të identifikoheni. Ne kemi një problem këtu në zonën e Korçës në një hotel Kristali. Po? Kur hyrë në zonën shqiptare, thjesht na lexovi atë në listën që ka dhënë Dirama, që ka dhënë kështu që thuhet. Listën e çmimeve. Po. Atje është shkruar 18.000 lekë. Nata. Po, nata. Ndërkohë çfarë ka ndodhur? Letja me të ngrënie. Kur erdhëm këtu, na thanë ky zoti lokalit, na thanë që i keni pa pagesë, pa lek. Mbushëm 16 ditë sot. Po? Sot dje na kërkovi lekët. Na 25.000 lekë na kërkovi. 25.000 lekë nata. Pra ju gjatë qëndrimit për 6 ditësh nuk keni paguar dhe do paguanit për 6 ditë apo jo? Jo, për 14 ditë. Po pra, po them për këto ditët që keni kaluar, dhe si justifikoi personi përgjegjës aty këtë rritje, ndërkohë që ju kishte thënë se do ishte më pak? Nuk e di. Nuk e di. Çështja atit ai kur hyrëm këtu brenda neve na tha e keni pa pagesë. Mbushëm 6 ditë dje na tha për lekët. Tani tu jemi shumë veta, 35 janë paguar. Neve jemi 14 veta që duhet paguajmë lekët. Qartë. I njëjti person që u komunikoi çmimin fillestar është i njëjti ai që u tha do paguani 25.000 lekë? Po. Pronari i hotelit. Po. Dhe në momentin që ju i komunikuat marrëveshjen, le të themi, të parën prej 18.000 lekësh, si u përgjigj? Pse kjo rritje? Ai tha nuk do paguani gjata. Në fillim kur hyrëm në derë, nuk do paguani gjë. Mbushëm 6 ditë, na tha do paguani 25.000 lekë. Njëri di thot 30, njëri di thot 18. Tani s'po dim fare mo çfarë ndodh këtu. Pra nuk ka, edhe në rastin e dytë nuk është se ka një çmim standard, pra disave 18, të tjerëve 25 dhe kështu me radhë, po thoni apo jo? Po, edhe njëri 30.000 lekë. Tani ne s'kemi as i lekë më të paguajmë këto lekë. Çish tani do bëhet? Edhe policia kështu po na tha. Si tha policia? Keni adresuar shqetësimin polici? Po. Cili ka qenë reagimi i policisë? Policia tha, na erdhi në përdhoma, na tha që nuk do paguani gjë, tha, e keni paguar. Që ditën e parë që ku hyrëm. Sa persona jeni? 14, ë? 14 persona jemi. Është një gotë Sazane që foli dhe dije. Po, që ishte në kufi. Po, si është gjendja shëndetësore të gjithve ju? Të gjithve ne jemi shumë mirë, mo. Jemi shumë mirë të gjithë. Jeni pasur probleme gjatë këtyre ditëve? Fare. Jemi shumë mirë të gjithë. Pra, asnjë prej personave që ndodhet i karantinuar në hotel nuk ka pasur nevojë për shërbim mjekësor gjatë këtyre ditëve? Asnjë. Në qartë. Asnjë.
Mi shpresoj që të rregullohet situata e pagesës. Faleminderit që e bët publik dhe në media shqetësimin tuaj. Kur mund të tipet kjo? Mbetet për të parë dhe reagimi se si do të jetë në vijim edhe me transmetimet e vazhdueshme në Ora News. Faleminderit edhe njëri, ishte një prej qytetarëve të cilët ndodhen pra në një prej hoteleve në Korçë pas kalimit kufirit pak ditë më parë dhe që kanë probleme me çështjen e pagesës për hotelin, duke u komunikuar në fillim një shumë tjetër. Dhe më pas 6 ditësh u është thënë se do të paguajnë gati 2 fishin e vlerës fillestare. Ndërkohë, Partia Demokratike e Degës Lezhë ka ngritur shqetësimin se ndihma ose më saktë paketa e ndihmës për biznesin e miratuar nga Bashkia e Qytetit është e pamjaftueshme dhe nuk vjen në ndihmë, teksa kolegu Elvis Ila përcjell më shumë detaje rreth këtij zhvillimi. Përshëndetje Elvis. Ju përshëndes nga Lezhë, Klodi. Në fakt, ky shqetësim është ngritur nga Dega e Partisë Demokratike në Lezhë në një deklaratë që ka dhënë sekretarja e Degës së PD-s Alfrida Marku gjatë ditës së sotme. Sipas saj, paketa ekonomike e miratuar nga Këshilli Bashkiak i Lezhës pak ditë më parë nuk është mjaftueshme për të përballuar situatën e krijuar nga Covid-19 në zonën e Lezhës dhe nuk I vjen as pak në ndihmë kategorive të prekura nga kriza, siç janë biznesi kryesisht, por edhe sektorët e tjerë të ekonomisë, të cilët në këto ditë izolimi po kalojnë një situatë mjaft vështirë. Duhet theksuar fakti se Bashkia e Lezhës ka akorduar një shumë prej 800 milion lekësh për përballimin e kësaj krize, janë bërë disa lehtësira për familjet në nevojë, ndërkohë që është bërë edhe shtyrja e pagesës së taksave vendore për kategoritë e bizneseve që janë të mbyllura gjatë kësaj periudhe, por nga ana tjetër Partia Demokratike ka propozuar pra planin e prezantuar prej saj dhe që normalisht sipas Partisë Demokratike Bashkia duhet të reflektojë në këtë drejtim me qëllim për të ardhur në ndihmë kategorive të prekura nga kriza e krijuar si shkak I koronavirusit. Për më tepër mendimin e regjisë mund të ndjekim edhe deklaratën e dhënë nga sekretarja e PD-s në Lezhë, Alfrida Marku. Ka një lehtësim në masën 20% të kësaj tarife, vetëm për bizneset të cilat janë të mbyllura dhe për familjarët, por që kuptohet kjo nuk është e mjaftueshme, si dhe ka një shtyrje të afatit të pagesës së detyrimeve vendore deri në fund të qershorit. Po të marrim një shembull thjesht për një familje që jeton në qytet, 20% zbritje e tarifës së shërbimeve publike nuk do të thotë asgjë më shumë se sa 480 lekë të vjetra dhe për një familje që jeton në një njësi administrative nuk është asgjë më shumë se sa 240 lekë të vjetra. Pra, realisht, Këshilli Bashkiak nuk ka lehtësuar taksa paguesit, por unë uroj që kjo vendimarrje të mos jetë fiktive për të shërbyer propagandës së këtyre ditëve. Ende jemi në kohë, ka ende kohë për të marrë vendime për të lehtësuar taksa paguesit, jemi në kushtet e një situate emergjente e cila kërkon si vendimarrje urgjente ashtu dhe jo të zakonshme, për një periudhë që zgjat edhe 3 muaj pas përfundimit të gjendjes së distancimit social, të gjithë taksapaguesit, bizneset dhe familjar, të përjashtohen nga tarifa e shërbimeve publike dhe taksa e pasurisë, ndërkohë që për bizneset të cilat kanë tashmë të mbyllur aktivitetin e tyre si rezultati vendimit Ministrisë së Shëndetësisë, ata për një periudhë deri në 6 muaj pasi të rifillojnë aktivitetin duhet përjashtohen nga gjitha taksat dhe tarifat vendore. Edhe gjykatat në vend ka nisur sot punën, por ndryshe nga herët e kaluara janë duke funksionuar përmes sistemit online, kjo për të shmangur pra dhe për të qenë sinkron me masat e vendosura, ku në një ambient të mbyllur nuk lejohen më shumë se sa 2 persona dhe për t'i paraprirë çdo situate që lidhet pra me Covid-19. Seancat e para ka qenë ajo eftimiut nga burgu I Peqinit dhe Helton Halipaj nga burgu 313. Kolegja Keti Banushi për cilë detajet, përshëndetje Keti. Përshëndetje Klodi, atëherë kanë nisur seancat e para të zhvilluara me videokonferencë, por ajo që po vihet re është se janë vetë të pandeurit të cilët pavarësisht masave të marra nga gjykata dhe nga burgjet, të cilët I kanë bërë, domethënë të mundur gjithë infrastrukturën, sërish ata refuzojnë të zhvillojnë gjyqet në këtë mënyrë. Pra ata kërkojnë të jenë vetë të pranishëm, një gjë që është e pamundur në këto kushte, pasi shoqërimi I tyre nga burgjet, pra rrjedhimisht nga burgu I Peqinit ose dhe nga burgjet e tjera,
përbën rrezik për ta dhe për personat e tjerë që ndodhen në seancë. Gjithsesi, gjykata kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit ka lënë ditën e sotme disa seanca për të zhvilluar në këtë mënyrë, por gjithsesi në aktin normativ është e parashikuar që duhet jenë vetë të pandehurit që duhet të japin miratimin nëse seanca duhet zhvillohen në këtë mënyrë. Deri tani seancat kanë dështuar pasi janë vetë të pandehurit, të cilët nuk pranojnë të zhvillohen seancat në këtë mënyrë, megjithëse ata pothuajse janë të pranishëm në ambientin në gjykat, pasi kanë mundësi ta ndjekin të gjithë seancën, ata nuk pranojnë, pra duan të jenë vetë të pranishëm, të jenë fizikisht në seanca gjyqësore. Nuk dihet nëse do të zhvillohet në një proces ditën e sotme, por në këto gjykata ka vendosur të pezullojë afatet e paraburgimit. Pra është një masë që është marrë nga gjykata dhe nga prokurorët për faktin se janë shumë procese të cilët u kalojnë afatet e paraburgimit dhe kanë rrezik që gjyqet e tyre të dështojnë, pra të pandehurit mund të dalin nga paraburgimi pa u gjykuar në këto kushte që seancat janë shtyrë të paktën nga një vendim për masat kundër pandemisë që ka vendosur që të paktën deri në 22 prill seancat nuk do të zhvillohen vetëm seancat e masave të sigurisë dhe seancat e tjera që janë emergjente. Gjyqet e themelit nuk janë quajtur emergjente, por sipas gjykatës ka raste kur edhe këto gjyqe janë emergjente sepse janë afatet e paraburgimit që u kalojnë të pandehurve. Faleminderit Keti për informacionin që përson në studio. Ishte Keti Banushi në komunikim drejt për drejt, pra ka nisur seanca gjyqësore me sistemin online, pra për të qenë, siç e theksuam në sinkron me masat për para ndalimin e COVID-19. Kemi kolegen Angela Lushka tashmë në qytetin e Sarandës, qyteti i cili vijon të jetë i paprekur nga COVID-19 për fat mirë. Përshëndetje Angela. Përshëndes. Ashtu siç e përmendë edhe ti, Saranda vazhdon të jetë e paprekur nga COVID-19. Ditën e sotme presim përgjigjen e analizave për 5 tamponë të marrë, 3 nga të cilët janë në Sarandë dhe 2 në fshatin Janer të Konispolit. Saranda deri më tani ka qenë e paprekur fal edhe mobilizimit të qytetarëve të cilët i kanë respektuar me përpikmëri rregullat e shtetërrethimit dhe të karantinimit. Ditën e sotme edhe për shkak të kushteve atmosferike, qytetarët në rrugë numërohen me gishtat e njerëzor, do të thoja unë, pasi ka vendosur të qëndrojnë në shtëpi, nuk ka pasur radhë as në supermarket, as në tregun e fruta perimeve apo farmaci. Në fakt, në tregun e fruta perimeve, ku kam qenë pak më parë, sot ka pasur rregullat e reja. Është vendosur kabina dezinfektuese ku qytetarët për të shkuar në treg duhet kalojnë një herë për të dezinfektuar, ndërsa policia e cila mbikëqyr situatën lejon të futen në treg vetëm personat të cilët janë të pajisur me maska dhe doreza. Nga ana e tyre tregtarët ngrenë shqetësimin se pavarësisht se është rritur produkti vendas, ata kanë një mungesë të fuqisë blerë, se askush nuk po shkon më të blej fruta perime në treg dhe tregtarët po detyrohen për shkak të këtij rendimenti të ulët shitjesh të hedhin poshtë produktet e tyre. Për sa i përket lëvizjes në qytet, automjetet janë të pakta dhe që nga fillimi i izolimit dhe deri në momentet që ne po flasim, kemi pasur vetëm 40 automjete të bllokuara dhe heqje patentash. E qartë, mirë Angela, faleminderit për informacionet që përcollën, ndërkohë të shkojmë live me videokonferencë për sa i përket zhvillimit të qytetit të Vorës, por edhe ndërtimit të institucioneve arsimore pas dëmtimit të tërmetit e 26 nëntorit vitit kaluar. Presim me 3 projekte të detajuara. Projekti i parë i detajuar është i individuale që planet e detyruara vendore në Marinë. I dyti është zhvillimi ban i qytetit të Vorës programit në projektin e zbatimit dhe sigurisht të preventivat specifik të tyre. Korsia e dytë është gjithë loti infrastrukturës që edhe ju jeni në detajisht në dini bëhet gati me vendim qeverie sot dhe nesër të kalohet shuma prej 5 miliard lekësh, pra të alokuar shuma prej 5 miliard lekësh për gjithë shoqëruse. Në kohë është në proces të vlerësimit të ofertave për 49 shkolla, prej të cilave disa, siç u përmendën më lart, janë edhe në qytetin e Vorës ose në bashkinë e Vorës. Pra, është të 3 korsit janë në zhvillim juridik dhe ekonomik.
dhe me të pasur program të zhvillimit urban që prezentoi ministrja, me një kalojmë në fazën e zbatimit. Shumë mirë. Sa do zgjasë ministre kjo periudha e pritjes zbatimit? Atëherë ne kemi menduar që projektet e zbatimit të ecin paralelisht në zbatimi i projekteve të ndërtesave, paralelisht me implementimin e fazës së infrastrukturës. Si në Thuman, mendojmë që pjesa e implementimit të projekteve zbatimit mund të kemi 30 ose 40 ditë, por duke ndarë në lote të ndryshme. Pra secila prej hapësirave, po themi zonave rezidenciale, dhe në bazë të, po themi, të gjithë shtrirjes së territorit, do të ketë momente të ndryshme që të ketë nevojë për zgjatje të ndryshme, për 30-40 ditë mendojmë që janë të mjaftueshme për fillimin e projekteve të para. Ato që ne kemi kërkuar të gjithë arkitektëve në këtë fazë fillestare, ka qenë një detajim, po themi, jo në masterplanet tipik urbanistik, po dhe një detajim të moduleve të apartamenteve, ato që po shkonin përpara, pra kemi avancuar, po themi, në fazë. Nisë nëse do bërim një parashikim realist, kur do mund të ishim në kantierën për infrastrukturën këtu? Për infrastrukturën specifikisht të Vorës, unë nuk do isha sot në gjendje të thoshe një datë të caktuar, edhe për shkak të procesit. Paka shumë. Sa i përket Vorës, mendoj që 3 muaj maksimumi ne mund të fillojmë pjesën e infrastrukturës shoqëruese. Sepse procedurat qartë. Okej, mirë. Faleminderit. Sekretar punë mbar me rregullat e luftës mirë është Vora në rregull? Deri tani jemi mirë me ministër, po vazhdojmë, është një luftë për të gjithë, po qëndrojmë familjeve që janë nevojë, ndihmë ekonomike, pensionistëve, familjet që janë ekstrem. Mirë, janë prezantimi i planit të zhvillimit të Vorës, por po ashtu edhe procesi i ndërtimit të institucioneve arsimore pas dëmtimit që u shkaktoi tërmeti i vitit kaluar. Ndërkohë shkojmë edhe një herë me kolegen Edicioni Skënderi në qytetin e Elbasanit për të përcjellë situatën atje. Përshëndetje edhe një herë, Edicioni. Përshëndetje sërish. Në fakt, siç e theksuam dhe pak më